Shitet apartament 1+1 në një nga zonat më të mira dhe më të qeta të Elbasanit. Apartamenti ndodhet mbrapa Institutit të Higjienës, pranë Kopshtit dhe Çerdhes në lagjen Beqir Dardha, një zonë shumë e preferuar për banim, falë qetësisë, aksesit dhe shërbimeve pranë. Prona është e tipologjisë 1+1, e pozicionuar në katin e katërt të një pallati ekzistues. Ka një sipërfaqe totale fizike rreth 60 metra katror, ndërsa 50 metra katror janë me certifikatë të rregullt pronësie. Apartamenti ka organizim të mirë të ambienteve, duke ofruar kështu potencial të shkëlqyer pas investimit. Prona kërkon rikonstruksion total, çka e bën një mundësi ideale për ta përshtatur sipas shijeve dhe nevojave tuaja. Pozicioni është fantastik, shumë i kërkuar dhe me vlerë të qëndrueshme në kohë. Shitet 36 milion lekë të vjetra.